teza tvoja stara. A to rozpija, čika sjela i dženem nija. A tu jam te drgume te šeitani. Kuš rejna fortune? Rej, čka han, e čka pin, si ja uman ljuksi. Kaj ti jaštaj. O bur, a mervesh ti ajo nuk bada dhe pik. Hish mi dele pe këtu. O kam hila që tash me shkute ajo kafe. Si tja u kisha shtit, putin në red, njo ka njo. Tetjana i Rozi. Ti aje tranua, e di që me t'po bove e më vret. Kame në bë kërkush. Zotri paska bove të meru i tjele se bullet të dashët ti paska pat. Mirë ti kemi si dritën e syve, e përshka këtë atin e kurvave kam besi e tima.